Bejta Shkodrane Show, agjencia e spektakleve Jehona e Shkodrës, organizon spektaklin veror Diaspora Mesnesh, një show me këngë, bejta dhe humor, me datë 18 gusht, ora 18, në restorantin Oborri Shkodran në Pedonale. Marrin pjesë këngëtarët Eduard Jubani, Agim Molla, Adnan Bala, Ketlin Pjalmi, Benita Pula, Aida Pjalmi, Clarissa Filipi, Bejta Gjith, Gjok Vata, Dilaver Cufi, Isuf Coku, Dila Mataj, Qemal Sukniqi, Gajur Berati, Nejo Shabani, Muhammed Çekini, Angela Vasia, nën moderimin e Ketlin Pjalmit, regjia Bujar Zurali, producent Gjelal Halili, media partner Star Plus Televizion, mirë se të vini me datë 18 gusht në Bejta Show, një show tashmë tradite e qytetit të Shkodrës. Biletat mund t'i gjeni në çdo kohë pranë oborrit Shkodran ose në numrat e celularit